Horoskopi ditor, data 27 qershor 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qenja zodiakale dhe për mos humbur zhvillimet e tjera astrologjike dhe kuriozitete, bëni subscribe. Shenja e parë zodiakale që është Dashi. Jetët tuaja personale në fakt do të jenë dhe profesionale shumë të ndërlidhura me njëri tjetrin dhe do të jenë në një dyshë shumë të fuqishme në diversitetin tuaj, që nga krahu tjetër do të jetë në bashkëpunim me të gjithë qenja zodiakale për të patur produktivitet. Demi. Një bisedë thjesht do të kthehet në një luftë për pushtet, një fshinj ose i afërt të shumë xhelos për ju, por nuk e kishit kuptuar deri tani dhe parashikimi astrologjik mund ta bëjë që ju ta vëreni. Kujdes nga një fshinj i afërt i cili mund të jetë xhelos. Binjakët, nuk jeni të sigurt nëse duhet të hyni në një marrëdhënie serioze apo të vazhdoni të jeni i lirë. Shkoa të merrni një vendim në lidhje me këtë situatë, nëse nuk mendoni dot të jeni pa partnerin tuaj, duhet ta keni këtë si një angazhim personal për të sfiduar veten. Për ju të dashur agathorë, thuhet se do të jetë e nevojshme të anuloni disa plane personale për hir të botës profesionale dhe kjo do të jetë diçka për t'u prekur emocionalisht, por tek e fundit sakrifica të tilla duhen bërë. Luani, profesionalizmi mund të jetë në perfeksionimin më të mirë për ju, por kërkesa për ta bërë perfeksionimin në nivele shumë të larta dhe absolute do ju hapin në telashe. Egoja nuk do t'ju lëjë të qetë. Virgjëresha, nuk duhet të mbushni dot beshllëkun emocional me blerje pafund dhe shpenzimet e parave sepse mund të rëndoj buxhetin tuaj ndërkohë që keni shumë obligime të tjera të rëndësishme ekonomike që do bëni, kështu që kurseni sa më shumë para. Peshorja, jeni duke u tërhiqur nga drejtime të ndryshme dhe rezistoni të ndimit për të kënaqur të gjitha palët, nëse punëdhësi juaj ka patur kërkesa të padrejta tek ju, bëni kujdes ndaj tij. Vjoj me akrepin, mos keni frikë dhe nëse nuk përmbushni qëllimet tuaja, po doni të fitoni admirimin e miqve tuaj, atëherë flisni si u vjen më mbar, tregoni një personi abuziv se çfarë mendon ti për sjelljen e tij. E kështu vjoj me shigjetarin, ku dikush që ju ka mërzitur nuk do të largohet plotësisht nga jeta juaj dhe do t'ju kryqëzoj rrugët përsëri dhe kjo do të jetë një gjë e cila do të duket në qasit par paradoksale dhe bëni kujdes. Për Britsi Apin thuhet se do të ketë një ditë të vështirë. Në aspektin profesional të bashkëpunimit, ju keni një ide specifike, por pjesa tjetër e grupit do të insistojë të shkoni në një tjetër drejtim. Ndërsa për ujorin thuhet se mungesa e leadershipit rrezikon të rrezikojë një projekt, nuk ka rëndësi se sa përpiqeni të ruani fokusin, por do të jetë pamundur të ecni përpara me këto ritme, do të jetë vështirë ndonjëherë të tregoni dhe dështimet tuaja. E 12-a zodiakale Peshqit, një person i dashur nuk po arsyeton ashtu siç duhet. Në vend që të ziheni me të, drejtojeni vëmendjen tek një çështje më produktive, punoni, shkruani ose nisni një projekt sepse do t'ju rritet dhe vetë vlerësimi. Mund të vendosin të largoheni nga një marrëdhënie që u bën të ndiheni të zhvlerësuar.